Përgatitjet për sezonin turistik në Shkodër ka kohë që ka nisur, një gjë e tillë bëhet e ditur nga drejtori i turizmit në Bashkinë Shkodër Gentian Mema, i cili tregon planin e punës në zonën e Velipojës. Ka kohë që ka nisur përgatitjet, sidomos për sa i përket përmirësimit të shërbimeve publike në zonat me interes turistik. Mund të them që në zonën e Velipojës, duke filluar që nga dita e sotshme, fillon regjimi i ri i mbledhjes së mbeturinave, duke pasur parasysh shtimin eventual të numrit të turistave, është parashikuar edhe rritja e frekuencës mbledhjes së mbeturinave dhe përmirësimi i sistemit të shërbimit të pastrimit. Gjithashtu sot fillon edhe procesi menaxhimit të vijës bregdetare në vijën e Rërës, ku në portalin i Albania do të jetë mundësia për bizneset që të aplikojnë për ngritjen e stacioneve të plazhit. Risia këtë vit është që kontrata do të jenë me një kozgjatje më të gjatë, pra do të jenë rreth 5 vjeçare, sipas njoftimeve që kemi nga Ministria e Turizmit. Kjo do të krijoj mundësinë edhe bizneseve që të duke pasur sigurinë që do të azotojnë stacionin e plazhit për një periudhë më të gjatë, do të jap mundësi edhe që të kryejnë investime. Por a ka një datë për hapjen e sezonit turistik në Shkodër? Për sa i përket hapjes së sezonit turistik, si vjet do të jetë diçka më ndryshe. Hapja e sezonit turistik do të jetë me një fushat online që do të shënojë hapjen e sezonit turistik dhe do të ketë 3 evente në 3 fundjava të ndryshme të fillimit të qershorit, që do të shoqërohet me slogane, me video promocionale dhe me materiale promocionale online për sa i përket destinacionet e ndryshme të territorit të Shkodrës. I pyetur për deklaratën e kryeministit Rama për ndërtimet e palishme në Velipoj, Mema kërkon që operacioni të kryhet sipas parametrave të duhur dhe mos e dëmtoj turizmin. Nga eksperienca kaluar mund të them që ka qenë një hap okay, dakord, mundem e kuptuar që për zbatimin e liçmërisë, por nga mënyra se si ishte shumë i papërshtatshëm për sa i përket Velipojës si destinacion turistik, sepse u kryen në mes të sezonit, materialet inerte dhe u lan aty për një kohë të gjatë pa u pastruar, bizneset u dëmtuan. Gjithashtu përplasjet e organeve të institucioneve të shtetit me banorë dhe me bizneset e zonës ishin pamje që nuk nxisin një ose nuk favorizojnë zhvillim të turizmit. Shpresojnë në qoftë se do të ketë një operacion të tillë apo një aksion të tillë të kryet sipas disa parametrave, po themi, të pranueshëm për sa i përket zhvillimit të turizmit, pa të mos ta damtoj atë. Shteti është pak vonë në të gjithë hapat e vet, sepse edhe procesi i menaxhimit të vizë bregdetare është dashur të nisej shumë më herët. Bile është dashur të kryen të që në mars, si mas vendimit e këshillit ministrave, me gjitha të i kemi shkuar në fund të muajit maj dhe tani sa po ka filluar. Me gjitha të ka qenë loshta edhe periudha zgjedhore e cila ka ndikuar në vonesat e tila që vinë nga Ministria e Turizmit. Velipoj është një nga zonët që sjellë më shumë të ardhurat në sezonin e verës për Bashkinë Shkodër.